Leku e ka nisur vitin 2024 me pozita të forta përballë euros, pothuajse gjatë gjithë muajit janar. Euro është ankoruar në nivelin e 103 lekëve, duke pësuar luhatje pothuajse minimale. Me sa duket, ky do të jetë një standard i ri në kursin e këmbimit lek-euro për vitin 2024. Gjatë këtij viti, Banka e Shqipërisë ka parashikuar që të tërheqë nga tregu rreth 330 milion euro për gjatë gjithë vitit, për efekt të rezervës valutore, por edhe për të stabilizuar kursin e këmbimit. Ankandi i parë për tërheqjen e rreth 10 milion eurove parashikohet që të realizohet në 16 shkurt. Në krahasim me vitin e kaluar, Banka Qendrore ka rritur ndërhyrjen me gati 30 milion euro. Viti që lam pas konsiderohet si viti i lekut përballë valutave të tjera. Euro është nënçmuar duke tej kaluar edhe pritshmëritë e agjentëve të tregut. Monedha europiane ka prekur nivelet më të ulta të shënuara ndonjëherë, pasi në korrik të vitit 2023 zbriti në rreth 100 lekë. Ndërsa përgjatë gjithë vitit të kaluar, valuta është vlerësuar me më shumë se 18 pikë. Ndërkohë, monedha amerikane duket se ka fituar disa pikë përballë lekut shqiptar. Aktualisht, një dollar po këmbet me rreth 96 lekë nga 94 që ishte në fillim të muajit janar. Agjentët e këmbimit valutor shprehen se një situatë e forcimit të lekut shqiptar do të vijojë edhe përgjatë këtij viti, pasi parashikohet një fluks edhe më i madh turistësh të huaj, të cilët do të shtojnë në treg qarkullimin e valutave të huaja.